Disa fjalë nga zemra. Po i tham mixha jem për ty. Në kohën më të vështirë, gjithmonë m'u gjete afër ti. Kur jeta ime thash se ka përfundua. Më vdiq babai dhe më laje ti mua. Por ti gjithmonë ishe afër meje. Më dhave forcë dhe fuqi që të rritem i lumtur sikur çdo fëmijë. Edhe pse babai më la, nga ne u largua. Shkoi në tjetrën botë se Zoti e murr, ai na ka lind dhe te ai kemi me shkuar. U mërzitsha, si çdo herë, kur jet fëmija jetim, se nuk ka mbështetje e nuk ka gëzim. Por te unë jeta ndryshoi. Çdo gjë erdh për mrekulli. Ti mixha im i dashur, më bëre si baba aty. Mirë më ke rrit, mirë më ke edukua. Fjalët që dilnin nga zemra, gjithmonë mu m'i thua. As fëmijët e tu, sa mua s'më s'i respekton, sepse mu me zemër e shpirt, gjithmonë ti më don. Ti më ngrite në këmbë, ma dhave dorën m'u zgjua, edhe pse isha i rrëzuar, por me ty jetën tash e kam kuptuar. Nuk më dan nga zemra, s'më largon nga fëmijët e tu, por të njëjtën gjë e ban edhe për mu. Prandaj mixha im i dashur, këto vargje po i shkruaj për ty, sepse asnjëherë borxhin ty s'muj me ta kthy. Sado që të punoj, sado që të jetoj, gjithmonë jam borxhli dhe s'mund të pagoj, por vetëm e lus Zotin, Ai me të pagua. Ato mirësi që i ke bo, te Zoti me t'u shkrua. Sa herë kur flas me ty, zemra mua më qan. Skuqem para teje, se në vend të babait ty të kam. Çdo fjalë që e flas, mirë ndalem e kujtoj. Po kam frikë, mixha jem, ndoshta pa dashje mund të lëndoj. Prandaj e lus Zotin, e lus këtë Perëndi, që të ruan ty xhaxha me familjen që e ke. Ty nuk të merr gjumi, për neve duke mendua. Ke ardhë nga Kosova, te ne në Gjermani me na vizitua. Gjithmonë ke frikë edhe ke merak, sepse jem të ri e ndoshta mund të gabojmë nga pak. Për ata ti vjen, gjithmonë afër na qëndron, që nuk na le gabime edhe ne të bëjmë. Si mundem unë e ty? Xhaxha, borxhin me ta kthy. Sa herë që të përmeni, lot më dalin nga këto sy. Të kam dasht me zemër dhe me shpirt të dua, deri në frymën e fundit, kurrë s'kam me të harrua. Edhe nëse ik, xhaxha ti nga kjo botë, unë do të mbaj në zemër. Dhe gjithmonë do të kujtoj me lot. Prandaj xhaxha im, këto fjalë i thashë për ty, sepse të dua, të dua shumë dhe borxhin kurrë s'muj me ta kthy. Më dhave pasuri, tokë, shpia e lokale, sepse je xhaxha me zemër të madhe. Edhe Zoti e din se çfarë zemre ki. Xhaxha, ke një zemër të pastër edhe ke si flori. Dora po më dridhet, syri o tu m'qa, kur po i shkruaj këto vargje, për ty i dashuri im xhaxha. Por veç dua t'i ruj këto fjalë si kujtim, që dalin nga thellësia e zemrës, për ty o xhaxha im. Të dua, të dua, dhe s'muj me të harrua. Gjithmonë në zemrën time, xhaxha ti ke me qëndrua.